jam dedikuar më shumë se sa ç'duhet. Einxhel ja sollën në majë të hundës, suportuesit e saj. Moderatori Einxhel Shkira ka postuar së fundmi një mesazh nga të gjithë për rrjetet sociale drejtuar atyre që ajo i quan suportuesit e saj. Në një status në profilin e saj në Twitter, Einxhel shkruan: Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për disa prej suportuesve të mi, që ndoshta jam dedikuar më shumë se sa ç'duhet dhe kam bërë më shumë nga çfarë të tjerët kam bërë, por që me sa duket, duhet të tregosh gredhli në këto momente, që si duket gjë e keqe. Sinqerisht, Einxhel Shkira. Krahas statusit është bashkangjitur një foto ku moderatoria i ka dedikuar një mesazh ndjekësve të saj. Einxhel shkruan se është në një moment shumë të bukur të jetës së saj që dëshiron ta shijojë. Moderatoria shkruan mes të tjerës se suportuesit e saj i kanë drejtuar gishtin sikur nuk po bën asgjë, të cilët i këshillojnë që të reflektojnë për veten e tyre.